Tani të kalojmë pak nga muzika. Çfarë bëhet andej? Kemi ndonjë projekt të ri? Po, ka pas sot mu lansu një këngë për nanën, po s'kemi mri me lansu sot, edhe besoj që deri të fund muajit do të lansohet kënga me videoklip. Është komponim i Fatmir Mujës dhe orkestrimi i Virusit në gjatë mujovit këtu në Maqedoni, në Teto. Edhe pastaj prill, maj, qershor vi me këngë ritmike, se vjen vera do të pak ma ritmike. Domethënë kjo që vjen tani është një balad. Jo, me qenë po e kam thënë edhe ma herët, për ja dedikoj mamit. Sa e kam gjallë, se s'ka qenë mirë, e dinë për disa intervista tjera, ka kuptu që mami im s'ka qenë mirë me shëndet, dhe shpresoj që do të bëhet ma mirë, po kam qef mja kushtu një këngë sa është gjallë, ta ketë kujtim të mirë. Normalisht, ne ju urojmë gjithë mira dhe shëndet plot. Ndonjë bashkëpunima do të kemi? Bashkëpunim do të kemi, po s'muj me tregu kush është. Mashkull është i estradës, është shumë një këngëtar i dashur për estradën shqiptare. Edhe tjera do i kem vetë. E di që ju intereson a do kem bashkëpunim me Norën, po sa doja ta pyesa në fakt se ti